Zonja dhe zotrinju, përshëndes nga Politika Online në Balkan Web dhe Gazeta Shqiptare. Sot kam të ftuar Eduard Ndocaj, kryetar i Partisë Bashkimi Demokristian Shqiptar. Zotë Ndocaj, faleminderit që pranuat ftesën. Mersi, do më faleminderit për ftesën. E nisim bisedën së pari me rrugtimin tuaj në politikë. Si nisi dhe si po vazhdon? Nisja ishte ambicioz në atë kohë. Çfarë ambicie kishit? Ambicia ishte sepse po vinte rilindja. Ishim bindur se ky gjatë do të na bjerë rilindje më të vërtetë dhe e shpresoj çdo shqiptar. Cili gjatë? Kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama. Pse i referojni me gjati? Ka cilësi të tjera? Është piktor, është kryeministër, është politikan? Piktor jo. Piktor nuk është sepse ki priti sot bëhet kryeministër me hap një ekspozitë. Dhe në moshën 50 vjeçare zban shpiktar. Është një lloj si të marrësh një 100 vjetë ta bësh 100 gjahut. Zbanat 100 vjetë 100 gjahut më. Pra do të thamë çfarë autoriteti i thoni kryeministrit shqiptar që nuk është piktor, ndërkohë që ai është diplomuar në këtë lëndë. Një në autoritet, un nuk jam kritik artit. Jam amator, edhe un piktor, merrem me pikturë, kam studiu 4 vjet. Një amator s'mund të thotë një profesionisti që nuk është piktor. Kam studiu 4 vjet për pikturë në Lezhë, por marr shembull, për shembull, një nga shkrimtarët më të mëdhenj anglez që ka që merret me artin, e ka cilësuar pikturat e tij njëri skizofrenik dhe adoleshent i droguar për ato shkravine, pra adoleshentet e dërguar merren mbajnë ato lloj shkravinash. Këto janë legjenda urbane përveç vlerave artistike. I rikthemi pyetjes, pyetjes publikuar gazeta po çon ka shumë gjëra publikohen. Sot ndoshta dua t'ju pyes për rrugtimin tuaj në politikë. Si nisi realisht? Realisht nisi sepse ka qenë edhe bukur kjo pjesë. Unë kishë shpalë kandidaturës, jam deputeti Partisë Socialiste, pa pyetë kryeministin atë kohë. Dhe patëm një takim. Ku gjetët të guxim për të bërë këtë lloj përfaqësimi pa takë? Kisha një mbështetje miqësore dhe ishte garantuar se nuk mund bëhesh deputet zotë Ndocaj pos patët për krajën e kryetarit të partisë dhe pos ju vendosi ai emrin listë. Këtë do të tregoj. Kjo është pjesë. Dhe do vinte në Milano kryeministri i Shqipërisë. E dini ajo dreka famshë që bën legjendë, ajo dreka që gjatë. Do vinte në Milano dhe i bana një priti unë në qytetin e Milanos, mbi 1500 shqiptarë mblodhen në hotelin që do bëshëm takimin. Ky në fakt erdhi për më hangën i dark, se se mendonte se do i vije kush me taku, po erdhen shumë shqiptarë, po erdhen falë me esë, përse duke pas biznesin, kemi mitësi në njerëzit. Dhe u mahnit në takim. Edhe në fund i dorëzoj një broshur timin, unë që kisha bërë edhe një program timin e gjithë, se të merresh politikë, du të kesh edhe ide, se jo vetëm të fyrsh si këtë nga policë, ti ke pasë, nga policë bëhen deputet, ose nga bandit deputet, pra vetëm se kanë shqitë në i hashashe, ose kanë bërë në i shkelit ligjit të policë. Në procesin e rehabilitimit, kjo nuk konsiderohet një veprim i keqë, gjë njëri mund të rehabilitohet? Nuk rehabilitohet ai që hinë politikë për me vjedhë, ose hinë politikë për me mshef vjedhë që ka ba. Nuk qëtë rehabilitim, qëtë gjithmonë shkelit ligjit. Si të qoftë, kisha dhe bërë një program dhe kisha bërë një listën unë, deputet, edhe lexon, kjo po hashim darkë. Unë e tha, kusht ka e mërru, thë ti, deputet? Vetja, thë. Nëse keni nevoj, thash, unë mund t'jem atë listë. Nëse s'keni nevoj, thash, mund të hiqim, thash. Nuk është publikuar, thash, është vetëm sa një broshur, thash, për të lexojë. E, po mirë, mirë, thash, do bisedojmë. Kryeministri Rama e mori provokim këtë veprim tuajnë, që vendosët emrin e deputetit? Kandidat për deputet. Kandidat për deputet. E kisha vendosët, në faktu, në kisha vendosët katën, një gjashtin, i kisha një tifaj, i qikë vetin. Dhe... Kushë këshëlloj për këtë loj skenari? Një mikë jemi, tani zdo t'ja përmenemi, se është asë njëtë ma, një mikë që ishë në partinë në socialiste. Dhe të nesmen, kjo kështë të takim në Lezhë me të përsekutuarit në qyrien Lezhë. Dhe mora vështë, se ka takim, dhe unë prajva një bilet me zje gjetat natë, ishte 12 natës, gjetë një bilet në mjestë. Bana me Romë dhe erdhe në takim para këti, sepse ki kishte qatër, hese me avion privat, sepse kishte mbledha të bandat, avion e lek kishte bolë. Edhe, kur më shef në takim, i herë nuk u besua, sepse dinte se shka marrë me avionin ati. Edhe dërën dytë natës kisha nejtë me te, thot,
A je, më ramë që thotë o keni një vla Binjak. Jo, thotë që më vla Eduardi, të thamën. Po këshu në... Kjo, për momentin, i thotë... Ben Noke thotë jo, thotë është Eduardi vetë, thotë po bënë shaka. Në dje surprizuar kërëministrë të kësa ju pa asërisht. Po, edhe masën e lindja jo, edhe e pranoj. Kandidatin, ndërgoj Mimi Kodhelin, për me njofë më mirë, sepse ka ato njëzit e vetë. Nejtën qatë ditë me Mimi Kodhelin, dhe ajo, me ndoj se jam kandidatura duhur, dhe të këfitore, se masë ju fitu unë, më në ishë e duhur i ma. Si lindi krisja? Krisja lindi sepse ardhe imi politikë ishte me të vërtet një dëshirë për rotacion, sepse e këshin ka shumë bozë me vjedhë i këto të LSI-sët, Berisë, se ishte shkatru vendit totalisht për 8 vite rrështë. Por krisja nisi kur kjo u bashku me LSI-në. Sepse ne do të rëzëshim qeverin Meta Berisha, sepse 4 vitë të parë Berisha bërë i ca punë, sa u bërë me Metën e shkatroj qeverin, sepse këto janë hajdu dhe të legalizumë të LSI-s, mercenarë, këto ku ka lekë të i ke në linjit parë. Dhe kërë e pashë se kjo përbën një aleancë, ka që të shelbur, të hikë dëshirë masënej të bashkëpërnosh me këta lojë njërëzis, plus masënej jashiti lezën totalisht. Zonë, qëfar përfitim e shpatët nga përfshira në politikë? Jo vetëm letemi ato gjërat e vogla, por në tërsi. Përfshira ime në politikë është, përfitimi kërësorë është se kisha harru se jam shqiptat, a thamë sinqerisht, edhe këte du t'ja bethire, gjdo emigranti të këta e sytë nga Shqipëria. Sëpse e mërë Shqipërin ma shumë si për turizm, dhe duke parë që mas 20 dhe sa vitësh demokraci, Shqipëria kishtë ngele akoma si në vitet 70, u treshtovëm në zilët lokalë, në zilët qëndrojët 2013, u treshtovëm me të vërtetë, sëpse Shqipëria kishtë me vend numëro në 23 vite. Si ka që bashkëpunimi juaj me Kryeministrin Rama në kuadrin e lethemi të një ligjvënësi të kuvëndit? Kemi pas zdo projekt, kemi pas përplasje. Në zdo projekt kam pas... Qëfar loj natyre ishin të loj përplasje? Qëfar loj fryme përplasje? Për shemull, njënër përplasjit kujësore ishte për mbeturinat. Që unë kërkovat në rrohet, sepse unë se kam votu këtë ligjë, në atë kohë, kërkovat në rrohen ca pikat ligjit, sepse ishë bjeshtë ndesh me zdo loj problemi. Për shemull, thoshte si kur një person mund bjerë një anije me lëndë nukleare, mund të gjobitet dhe në 50 milion lek të vjetra. Ajë personi mund të bjerë një anije dhe të pagun gjobën para se të vje. Ska problem, se 50 milion lek njësi bjerë në lëndë nukleare ose me turina radioaktive dhe t'i shkakon në durës, gjobën e pagun me knasije, sepse këtu përflasin për miljarda. Dhe këtë pik nuk e në roshin, për shumë, sepse ishte një program duke qënë se një gjamete... Qëfar karakteri kishin të dojë përplasish me Kryeministrin e Vëndit, Zotin Ndoce? Karakteri përplasish ishte zgjithmonë me ofendime, sepse a i zdinë komunikimin e ka në njërën më skandalozë. Ofendime të qëfar lojë në të? S'kisha një frugash të tilë si ofendon bashkëpunëtor të ti, vartësit të ti, njëzit që e kanë prumpushtetë. Ju ka ofenduar ju? Absolutisht po, disa herë, dhe sa arritëm të kaloshim në ekstremë, s'kisha rrug tjetër me dhe. Këtë që një ekstremë, në qëfar lojë situate për spiton të konfliktit? Ekstremë që i thash, o, unë o ty, për më shave ma. E kuptoj se zdo të shantë në ma, dhe e kale masën e në diplomaci paka shumë, po prapë se prapë, me ironi dhe me ignorancë, jo me... diplomaci politike. Në gjukimin tuaj, është bërë pishman kërëministri që ju zgjodhi, apo edhe që nuk ju rizgjodhi më vonë? Unë kam përshtime se ditën që kam fillu, ta kundë të shtoja, pa tjetë se bërë pishman, sepse në mledhe që kërë nuk mërë shapjeson, problematiku ishte gjithmonë, problematiku i mledhe që isha unë, sepse këj përna dekospiron, këj përna në zjerë kisna një gjonë, këj fletë në televizor, sepse në një takim që kam pas me dhe, nërthojza të qetë, sepse në atës kundë bashkë të takim qetë kur, më propozoj, nëse ti, nuk fletë ma, nëse ti, smerësh ma me idiotësirat që me banë, nëse këti këshu, do të kandidoj thamë lezhë. Thash, po, si takon, thash, unë me hum edhe mentë edhe veshë edhe gojë, më zëtë një, thash.
Cilët ishin një nga këto, le të themi, idiocira në thojza që kryeministri ju a faturon të juve? Çfarë bëni ju? Për shembull, një nga konfliktet e para që kam pas, ky ku shpalli 300 ditën e parë 10 pika që kishte pas sukses, unë ato 10 pika ja zmontova, janë zjera të pas sukseshme, sepse arrestoj gjithë qytetarë shqiptarë, gjoja për vjedhje energjisë elektrike, po shqiptarët nëse s'kan punë, nëse s'kan lek për familjen, do e marrë energjinë, është e detyrueshme t'ja japësh energjinë, se du t'i japësh punë, pasaj t'i kërkosh të paguje taksat, një qytetari. Nëse ti si e mundësinë që t'punoje, a i s'pun paguje as energjinë, as hujnë, as taksa. Pika tjetër ishte fugonët, hoqi 20.000 licencë fugonave në pak ditë. Dhe që u godit më tepër ishte Lezhë, sepse Lezhë është kryqëzimi i Veriut. Po, qytetarët e mbajnë mend, zotin ndoca duhet të pyes, në qoftë se do të bënit, le të themi, një reflektim personal, do të mendoni se do të ishte më mirë që të ishte sjellur ndryshe me kryeministrin që të ishit sërish në kuvend apo sërish dhe kështu jashtë kuvendit keni mënyrën e dur për të bërë politikën tuaj në formën tuaj? Absolutisht, ta them sinqerisht, kur kam hyrë ditën e parë në Parlamentin e Shqipërisë, ishte një knasje e madhe, sepse çdo shqiptar don të e ka këtë dëshirë që të hinë, më thash, templi i demokracisë. Hinë 140 burrët më të mirë Shqipërisë, burrë nga. Por mas dy javë në atë sallë, ta them sinqerisht, ishte vetëm se më vinte turp të jap dorëheqjen, sepse ishte salla më e fllihur me njerëz më të fllihur se kisha njoft, jo të gjithë, se tani s'po i fokusojm, por ato që dominoshin parlamentin janë njerëz më të fllihur që kisha njoft në herën e jetën time, sepse nuk mund të fillosh nga ora 10 dhe deri në orën 11 darks, duke u marrë vetëm me hallet personale. Së më është asë me hallet e popët, asë me papunësin, asë për vrasi, asë për dhunim, asë për ekonomi, vetëm ti ke vjedhë kaq miliard, këj thëtë e jo, unë kam vjedhë më pak se ti ke vjedhë ma shumë se unë. Pra akuza, ndër akuza, si po të kishëm një prokurit, pa më varon, ne du të në rrëthon të atë parlament dhe du të në arreston të pak të në gjithë dhe për momentin, masë në e kush dilë të i përfshirë. Pra, po, ne s'kemi një prokurorë, ne kemi një noter prokurorë. E mbani mend momentin e ndarjes përfundimisht nga pikpamja politike me kryeministrin në vendit dhe nga forca që ju aderoni deri në atë çast? Ndarja ka ndodhë në festën e Partisë Socialiste. Po? Ndarja ka ndodhë në festën e Partisë Socialiste. Në një detaj? Detaje ka qenë se kur jemi përplasëm për telefon, në fakt, në atë kohë, dhe ishte kur pata dhe kërcënimin, se që është kërcënu nga ish deputeti e asaj kohë, zotin Ndoka. I ndarë në telefon? Po, po, jemi zanë në telefon gati 2 orë. Kush bërtisë në më shumë, ju apo Rama? Me fillu e filloja, masë në e përfundova unë, sëpse unë isha, i takot dhe një lojë, si kur tha për shumë për Kosovën. Kosovë është viktima, Serbia është agresori. Në atë kohë, unë isha viktima dhe kjo ishte agresori. Dhe kjo do në të kalon të një viktim. Dhe patëm i përplasje shumë tash për telefonikë, dhe këte telefonat e kam regjistru komplet, sepse është regjistruar këte telefonat me video. Kur do të bëni publike, ku shë regjistruaj? Bashkëshorë, që ishim makinë bashkë, sepse në atë kohë kisha motën në djesë pastë, në spital, dhe po shkojnë në spital. Dhe kur pashë, i ra disa herë dhe si hapa, në fakt, telefonë, po kjo e di se mërzitët shumë ku si deputeti telefonin. I ra disa herë, si hapa, mund të thëtë në si hapa, jo, thështë dhe hapë, thështë do marrë vetë. Erë lash prapë, mori prapë një 5 herë tjere si hapa, në fund e mora onë. I thashtë, kush jeni ju? Orë e thëtë talë, shumë mund të thëtë, përse sa telefonë të di? Pse thashtë të hapë telefonë të di, kush jeni ju? Që i bjeni ka qenë me një sistem. Jam kërë ministri Shqipërisë, në thëtë. Ne se patëm ato, si aj fjallë të pare i ka ofendime, masë ne mundohet të rekuperoj rrugë, sepse e di se por janë të regjistruar dhe do i publikoj, pa tjetës do i publikoj, që është edhe për qeshë, si ndëse kryeministri Shqipërisë qëfar prisit të ndodhë pas të ti publikimi? Që kryeministri Shqipërisë të ketë atë loj fjallorit, të themë sinqerisht, është prekupuse. Dhe ka herë, sepse Berisha ka një vesë... Qarë vjerë ka shqyrija shqiptare për të publikuar pikërisht të loj biseda? Është një bised private, me stede kryeministri, pëse duhet të publikone? Nuk është private, sepse po fliste kryeministri Shqipërisë në emrit kryeministit, nuk po flisë në emrit Krista Qams.
për më qënë private, po flisë si kryeministër, sepse unë i kisha kërku ndim si kryeministër, duke qënë se kishte mik të vetin, sepse e ka mik, e koti i më honë. Jam kurios të di si reagonte bashortja juaj teksa ju regjistronte bisedën, dhe dëgjonte debatin mes teje dhe kryeministrit. Është shokuar, sepse duke qënë se është rritë jashtë, është shokuar, sepse nuk mund të jetë një kryeministër i Shqipërisë, që të flasi. Tani, unë isha edhe deputet, po të lasi me një qytetarë, se ju e keni një gjurë në dhe matë qytetarë nga Franca, që e sharë me liber familjet, të lasi në një gjurë tilë, një kryeministër, për fatë nuk më shohë me familje, sepse në mirëditorë dhe kemi pak marak të familjen dhe kjo e dinë e është i zgjuar, por më shohë mu personalist, një ma vulgare të një kryeministër, dhe sa fillova edhe u më së nëri t'ja këthej rezën... E kaloj vjen e kuqe edhe aji edhe ju? Ai nuk e kalon kur vjen e kuqe, rritë të këvinja bardhë, ati i pëlqen e bardha, të kuqen nuk e nje, a një vetëm vjet e bardha. Po mbi 50 vjet bardha i ka kalu, është e vërtet. Dhe është edhe një telefonat tjetër, që isha, nuk i kisha votu një për bashkinë e Tiranës. Ishte një investim që do vinte, sepse dosha që të vinte investime dhe në Lezhë, vetëm Tiranë. Dakor, Tiranë është dhe kërë qytetë jo në duhem gjithë mirë, po dhe Lezhë përmitët nuj 365 ditë të vjetë, Serbia shë i ka nevoj për investime çdo zonë. Dhe po i binte, ishim mbledhe me Eduard Shalsin, dhe binte telefoni, ose jam mbyllur, binte, jam mbyllur, binte, mbyllur, dhe i shkruaj një mesazh, kush jeni ju, thashë, se më shqetësoni, se jam në mbledhje të veprimtarisë prodhuese, jam shumë i zanë. Më pyet Shalsi, Eduard, kush është? Më duket thashë kryeministri. Po hapi telefon, po lejet i bjej, tani ai, po kishte ma frikë ai, se unë, ke parasysh se ka kriju terror aty në, atë që i ka në thuna, sepse jetë gjithë. Zëndoca, ka dhe një pjesë të qytetarve mendojnë që këto janë thjesht, le themi, batuta, që ju i bëni thjesht për publikun dhe nuk bazohen në realitet. Dhe fare mirë mund t'ju padisin për shpifin, rastin konkret kryeministri. Si do t'ja dalësh? Duke qënë se kryeministri Shqipërisë, regjistrohet telefonatat. S'ma hamen se elon një psikopat pa i regjistru telefonatat, se kjo është trafikant nga fillimi direkt e këfuni i qeverisë. Dhe sigur e kanë nxjerrë telefonatat e Tahirit, dhe nxjerrë dhe Trump shumë shpet. Por duke qënë se jam i binu se janë të regjistru me këtë telefonatat. Një kam të regjistru me se kam vetë, me video. Kurse këtë tjetën jam i binu se është të regjistru me, po t'i referohemi datës dhe orës, delë regjistrimi. Dhe është të vërtetë, sepse njëra mbi 20 herë dhe s'ja hapa. Dhe dole jashtë dhe e mora unë, në fakt, telefon. I rashtë dhe unë një tërëherë ma mbyllë të, mi bjetë ajë, prapja mbyllë shumë unë, bëmë këtë lojë, sepse e kishte kapë edhe atë e menja, që zdo të se të marrunë. Dhe e kjo në fundë më hapi, dhe patëm edhe aty një përplasje, sepse... Oraret e telefonatës ishin në orët e paradites, në darkë... Paradite ishte kjo, kjo të kë Komisioni Veprimtarisë Prodhuese, dhe dollë. Dhe këte e kam me dëshmitarë, në faktë, sepse kisha punë vipa voqe, dhe kisha mikun tim, Alban Dacin. Dhaj, kishte rafë vdekun, kishte ullë aty të lulishtja. Po më vitë edhe mund, qesh, po, duke qenë se isha të nga tru me kryeministrin e Shqipërisë, ishte e çuditshme, se ishte hera parë, fakt jo, se e dyta ishte ajo tjetër. Ishte të më duke çuditshme, se si ka punë si klasi banal, si mënyra ma vulgare. Dhe më fond i thash, ore, thash, ti lam, thash, telefonatën, thash, me qënë si ishëm ku vendi kryeministria, pes hapa. Me qënë thashtë që je ka shtrim, thashtë të lam telefonatën, thashtë të po vija, ty thashtë të diskutejmë balë për balë. Ti thashtë do një shfarë, thanë kryeministri, thamë. Tani asë do në të që të më shifë të në kryeministria, po kishtë frikë. Zot, ndoca, qëfar do të bënit një veprim që do t'ju rikëthen të sërish në Partinë Socialiste? Keni një kusht për të rikëthyre në Partinë Socialiste? Shiko, duke qënë se qytetarë shqiptarë janë ndamë në thojë. Sepse, ju kemi parë që keni shkuar ke Partia Demokratike, në partin tjetër që ke kryuar vetë, më pas të këbashkimi Demokristian Shqiptarë. A ka një gjasë në një projekt tuajnë që të rikëthen një sërish Partinë Socialiste? Dhe nëse po, qëfar do t'ishtë në ato kushte që do bënin të rikëtheshit atje? Vetëm një kusht. Vetëm një kusht do përdoja këtë të këtheshit e Partia Socialiste, duke qënë se kjo e ka marrë peng të parti dhe nuk bënë zgjedhje. Nëse kjo do kandidon të balë për balë me mund për kryetar partijet, dhe jam i binun se do hum të binësëm. Për këtë arsye, s'kandidoj dhe rallën tjetër, sepse unë e shpala
kandidaturën e Romës. Pse dëshironi të kandidoni për kryetar të Partisë Socialiste, kur jeni vetë kryetar një partie politike? Po, ti mbane po sikur, nuk është se kam dëshirën, po sikur, po të ishte kjo, unë do shprehja këtë kusht që ajdi të përballet një herë, ballë përballë me një kundështar në parti, sepse e ka bërë partinë si shepeket vetëm. Ju kuptova qartë. Zotin Ndoca, le të rikthemi tek politika reale. Ju dëshironi të kandidoni për kryetar të bashkisë së qytetit të Lezhës, ndërkohë keni bërë tentativa dhe më parshme për të marrë votat e qytetarëve të Lezhës, të cilat ju keni thënë shpeshherë që janë vjedhur. Besoni që nuk do të vjedhen këtë vit? Janë vjedhur, është të sigur, sepse ka thënë edhe OSBE-ja, po du të tregoj një historinë e 2013-ës. Si... Vetëm tjetë e vërtet? Absolutisht e vërtet. E ka demonstruar dhe Komisioni Zgjedhor, sepse ka rinumëru votat e Lezhës nëse mbanë mend në 2013-ën. Vetëm tre njësi kanë dalë të pa prekura votat. Dhe ato tre njësi ishin njësi që kisha unë menaxhim, që ishte njësia Kolshit, njësia e Zemenit dhe Shenkollit. Në 2013-ën u ndam në dy grupe numërusish, Mimi Kodheli tek biblioteka, ne tek Pallati Kulturës. Dhe kishte dhënë urdhën Mimi Kodheli që të manipulohen votat në këtë grup numërusish. Kujt ja kishte dhënë urdhër? Deputetit ndoka, gjithë kësaj këtyre bandave se i keni patur në televizor tani se herë keni patur deputet, më i keni patur arrestuar. Mimi Kodheli, jeni i sigurt? Absolutisht po, sigurt që. Dhe këtë e zbuloi Aldo Bumçi. Dhe po Aldo Bumçi tani po rrinte aty te komisioni, dhe po vëshkonte. Tani doshin që ta nxjerrshin jashtë. Dhe herë deshën ta dhunojnë. Zotin Bumçi, derisa u bindën dhe u bindë edhe Aldo Bumçi se po trinte më tepër aty rrezikohe dhe u shua hiku. Masa ne fillon manipulimin e jo të votave, po të procesor balave. Dhe i manipuloshin. Dhe më thonë, Eduard, thonë, kur tani po fillon, thotë, Kolshi, thotë, do të nëzirën binëshëm, thotë, shikoni këtu, thashë. Në këtë dy, në këtë tre njësi, thashë, nuk do preket asë një votë, sepse du di se sam kanë respektu njërzit e mi, thashë, dhe zonës time. Prandaj, thashë, të votat do të nëmonë sigurin. Jo, po, ishte ky debati, patëm një debat shumë tashpër me këto grupin e Mimit. Të cilët kërkonin të manipuloshin votat. Të manipuloshin edhe këto. Dhe unë nuk i lash në këto tre njësi. Nuk u manipuloshin, doli e fitu me Partia Socialiste në të tre njësi, se ka qenë e djathtë ekstreme. Se publiku duhet të të besoj për këtë deklaratë gjithsa po bërë? Sepse është të vërtet. Nuk po themi diçka të pa vërtet, sepse isha pjesë e tyre. Po themi diçka që ka ndodhë. Dhe u manipulua... Se nuk e denoncuat këta, ju më pas... U denoncua, sepse denoncoj Aldo Bumçi, direkt doli media, denoncoj, u anullu procesin asë mbanmen, dhe u rinumruan votat e Lezhës, u rinumruan në KCZ. Mimi Kodheli u bë ministre e mbrojtjes? Mimi Kodheli u bë ministre e mbrojtjes, ishim me pushime, bile bashkë, kër i mori lajmin, ishim me pushime në barim, ajo me familjen dhe du, me familjen time, se kishim fitu dhe po festonim, dhe mori lajmin që do tjetë ministrë e mbrojtje, dhe unë do isha gjoja zëvend si saj, por masin mori ministrin iku, asë më hapi ma asë ajo telefonin, dhe sa patëm një përplasje dhe u taku, e myllëm kapitullën dhe me këte zonjë që erdi më mashtoj Lezhjanë, sepse nga dita që u bë deputete, dhe ditën që la mandatin e Lezhë, kjo su pan Lezhë. I guptova. Së kisha përfunuar me këtët votave, në fakt. Jo, sepse nuk dhatë prova, thatë vetëm historie, dhe historia nuk i intereson publikut pa prova. Prova është shumë e qartë. U manipulun votat, të procesor balet, dhe Komisioni Zgjedhor, sepse u fitua mandati i tretë në Lezhë, si mandat, me manipulim. Komisioni Zgjedhor, si që marrë menti, e anulloj procesin numërimit dhe i rinumruan në Tiranë. Janë nëmru gjitha votat e Lezhës në Tiranë. Dhe u humë mandati i tretë i Partisë Socialiste, pra nuk doli Arben Ndoka. Ka që letë është të falsifikosh një proces verbal zgjedhor dhe të manipulosh votat e qytetarëve? U kërsnumën me jetë komisionerët e PD-së.
dhe u dorëzuan komisionerët e PD-s. Manipuluesit e PS-s kishin dorë të lirë. Ajo që unë u habitu me tepër, sepse Aldo Bumçi ishte ministri i mençëm, dhe ta them sinqerisht, më vëmë sa ditë, sepse ti kthej shpinën policia shtetit, shefit tyre, sepse ishte shefi tyre akoma në detyrë. Këtu thash, ky popull është jashtë çdo lloj koncepti, sepse po, policia... Po pse keni bindje se do të fitoni atëre kur e konsideroni këtë popull jashtë konceptit? Ishte 2013-a. Tani ky popull... Çfarë ka ndryshuar? Ky popull nga 2013-a deri në 2018-ën ka ndryshuar kaq shumë sa sot janë pa bukë gjithë fal këtij poshtësisë që ne bëm gjithë, sepse edhe unë pjesë e tyre isha e poshtësisë. Dhe me qënë se janë edhe në emisionin tanë, dhe du të thëmë publiku se ti edhe gazetari parë që më ke intervistu. Ka bëni një mea kulpa për gjithë atë histori ku ju keni qenë protagonist? Këtë dhe shëtë thëmë, me qënë se i edhe gazetari parë që më ke intervistu, jam edhe i pari që po thëmë live tani të këti, se unë du të kërkoj falje. Gjdo shqiptari për gabimin e pa djallëzuar timin, sepse nuk e kisha, nuk hyrën politik për të pasuruar, hyrën politik për ambicje dhe për të bërë diçka për... Cili është mëkati më i madh që ke bërë në politik, zotin Ndosaj? Mëkati më i madh që kam bërë në politik është 23 qëshori 2013, është mëkati që u bashkova me këtë bandë, sepse është totalisht bandë e mirë organizuar. Unë tani i kam vu titullin... Nuk gjete vetën apo të larguan? Jo, nuk gjete vetën, sepse isha si Delia Zez në të. Unë isha përsekutuar të gjithë djem komunistash, djem spionash, djem prokurorash, djem torturatorash, djem... Pra, unë isha përsekutuar, isha armiku, akoma, dhe vazhden të jemi armiku, sepse ato e luftojnë shqiptarin si me qanë armiku. Sepse në ty nuk mund të marrësh, ja të marrëm unazën që duhet të nërtoj një rrugë 60 metra gjanë. Pse ju i e bashkuar protestuesve, dëshiron të bësh alianca për të fituar votat në Lezhë, qëfar lidhje ka? Cila është strategjia juaj? Unë, sot për shembull ishte një protest për energjinë elektrike në Lezhë. Është fillon nga Manatia dhe në fund, në kufi me Mirditën, janë 13 fshatra në Përzanë, gjuhët, janë pa energji elektrike tash 3 ditë. Nuk bashkohem për vota, bashkohem se jam edhe unë pa drita. Unë jam bashku me shqiptarët vetëm për këtë motiv, sepse shqiptarët kanë nevoj që të nërgjësohen se politika shqiptare, aktuale, ndashe majtë, ndashe djathë, është e bashkuar, vazhdojnë të kenë një unitet, sepse kanë 28 vite që këto vjedhin, ndrojnë qeverit dhe së arrestohet një politikan. Arrestohen ca fatkesh që kanë him politik për gabimisht, por jo galopante hajdutëve. A ju duke pak e që ditëshme, le themi, hyrja juaj në politika, po prezentimi me qytetarët shqiptarë me një kapele kaubojsi, qëfar të shironi të shprenit me të gjestë të që ditëshme? Kapelen kaubojsi kam vendosë mas fitores të hanën, të djenun u shpal fitore të hanën. Nuk ishte auguri mirë, do të ahishni. Të hanën mas fitum, erdi Rama erdhi në Lezhë për të na uruar fitoren dhe unë u prezentova të fjalimi ati që po mandë të fjalim direkt me kapele teksane dhe i veshën dhe në aty lajtë thot, na erdhi thot edhe governatori Teksasit të ne, thot, dhe jemi mija dhe dhe ishte, mu më ka përshqy gjithmonë në fakt, kjo stili cowboy sepse i kam pasë qërë gjithmonë të filmat. Keni kryuar simpatia apo antipati me kapelen të uaj? Ja, ja, unë kam gjithmonë idhur kapelen. Jo, kundrejt, le temi, opinionit publik. Opinionit publik e ka këtë veti që meret me gjurmen e jo me ujkun. Kapelja ime është një detaj. Probleme më i madhë është politika aktuale, jo sa gjanë si bëhen vetëm për hobi. Një kuptova qartë. Së fundi, por jo më për nga rëndësia, duhet ju pyes edhe në lidhje me një lajmë që qërkulloj muaj më parë, në lidhje me një shtetas italian, i cili ju akuzonte për mashtrimin me një vlerë rreth 78.000 euro për konfiskimin e këtyre. Sa të vërteta ishin, le themi, deklarata dhe qëfar pati kjo lloj akuze nga organi i zbatuese? Kjo lloj akuze është mbyllur pa filluar, sepse ishte totalisht falso. Kush e fabrikoj? E fabrikoj Pirin Ndreu me drejtorin e policisë Lezhë, me grupin, me bandën e ti,
Se doja të pyesja më pas me shaka, ku i quat 78.000 euro. Dhe ne kishim një marrëveshje në Itali, kontratë italiane, që s'ka të bëjë fare me Shqipërinë, ku ne kishim dhënë një shërbim punët të zotërisë, dhe në këmbim të leve kishim marrë një makinë që kushton të 78.000 euro. Me kontratë trevishare, ka shkaduar kontrata dhe ja kemi këthyrë, ka shka qenë, por u përdorë kizotëria banalisë, sepse unë këte e prezentovë dhe me kriministën Shqipërisë, sepse ishte një ortaki jemi, një miki jemi, burri vjetër, a i ka kalu dhe në Alzheimer, është i smunë të një si person, që atëherë ishte i smunë, dhe e përdorën, sepse s'kishin ku të kapshin që të mësulmoshin, dhe morën këtë plakun dhe kjo bani ka këtë dhe ligjë, në faktë, sepse më ka denoncu për i herë e ka bo denoncim për vjedhje, masën e ka bo denoncim për mashtrim, që në Shqipërisë du të bëhet një denoncim i tillë kur kontrata i përket një shteti tjetër, sepse kjo është një çështje civile që ne po e ndiqshim në Itali. Dhe Shqipëria s'kishte të bëjë fare me këtë projekt dhe me këtë punë, sepse por makinizmat këtu janë akoma të Enver Hoxhës, sepse është djali Krista Shrams, kryeministri, mos të harrojmë, është një nga prokurorët më famkeq që ka lënë shenjë pak ditë para se të fillojë demokracia. Ai që ju zgjodhi ju deputet dhe tani ju po e shani. Jo, jam imponu deputet, se s'do të më kishte zgjodhur, ta them sinqerisht, po jam imponu deputet, sepse ai që ditën që mund ka njoftë, e ka ditë se jam deputet i tij. Nga gjithë ky biznes politike do të humbur zotin Docaj. Dhe për këtë arsye mund të çej gjashtin, sepse e dinte se ky gjashtin s'del kurrë, po se dinte se kam fut këtë bandit para me, do të e pata të fatin tim. Le ta mbyllim me festat e nëntorit, ndodhemi në kulmin e festave. Dua të të pyes zotin Doca, ju si piktor, nga perspektiva juaj si piktor, dekori i kryeqytetit dhe i gjithë qyteteve në tërësi, a është ai duhuri? Sigur, duke qenë se çdo kombe ka një festë qëllimit. Ne e kemi në 1912 dhe mendoj se... Të pavarësis. Të pavarësis, më falë. Të pavarësis. Mendoj se kjo loj grupimi që sot po feston dhe festë qëllimit, s'ka të bëjë farë me qëllimit. Ne sot jemi më të pushtuar se kur. Ne si jemi qëlliruar akoma, sepse... një pushtus kur vjen dhe të pushton që të banë, të shem shpin, të djeg, të vret, të burgosh, të internon, të mytnuj, të banë gjitha, të hek mundësin që ti tjetosh, ekonomin që ti shprëngullësh. Që ka banë kjo qeveri nga 2013? Ne imi pushtuar në 2013, me 23 qëshorë, të 2013 Shqipëria është pushtuar. Sa do zgjasi ky pushtim në gjykimin tuaj? Ky pushtim do zgjasi derisa qytetarët e Shqipërisë e para mos të shesin një vot për një thesë mill. E dyta të zgjohen se tani ka ardhë fundi, tani po dhunojnë fëmijët atë 17 vjeçarin, sepse një gazetë Ram thot 18 vjeç, gazetat e djatha thon 17, nëse kemi kuptuar 17-18 herë, se po tjetë 17 është skandal. Sepse një fëmijë është i mitur, pa zotësi për të vepruar. Pa zotësi për të vepruar. Po gazetat e Ramës nxjerrin 18. Po si do edhe nëse 18. Ky po proteston për të mbrojtur shtëpinë e tij, për të mbrojtur të ardhmen e tij, sepse ai po të dalë një fëmijë i pa të moshë, që s'ka një shpresë për të jetuar në vend, çfarë do të bëjë? Do të bëhet ose kriminal ose do të higi të kërkojë botën. Dhe ky po i adhunon të mundsi. Unë jam i binu se për të mirën e një komunë, për të mirën e kombit, për një rrugë, çdo gjë ndodh. Ndërkohë shpresën tek emigrantët për të rikthyer votën e tyre në dhe? Kjo është një dhunë tjetër që kjo klasë politike që unë i thëmë tani mafja komuniste, kjo është mafja komuniste, Emir Fild, Enver Hoxhë, diktatori Enver Hoxhë në Alaktem, smunjit, poshtër, këse ne kemi akoma djemë të ti që sot ledzohë, sepse djali Enver Hoxhë thot paska pas një programe i jati me qëliru Kosovën. E shiti Kosovën, e rrëthej me tel me gjemë Shqipërinë, na bani këtu si me qënë slever, dhe këtë delta ne, dhe kemi akoma lirëshëm këta bandit që nga qeverisin. Vote emigrantëve është e vetë një shpresi herë për demokracinë. Ditën që emigrantët do të votojnë, atje ku jetojnë, kjo klasë politiki, kjo lumë i klasës politiki komuniste, merë fund një herë për gjithmonë, sepse faktin ato nuk shqitin me një thesë mjellë.
dhe jam i bindur se është vetë një shpresë dhe shpresoj që Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ta marrin me të vërtetë seriozisht që kjo të ndodhë, sepse jemi vetëmi vend në botë, se edhe Kosova me pak vite shtetë, zgjedhjet e kaluara i bëni me gjithë emigrantët. Jemi vetëmi vend në botë me demokraci gjoja që zvoton 65% e popullsisë. Pra këto qeverisin me ca pleqe plaka dhe këtu na nxjerrin 1 milion vota që s'ekzistojnë. Këtu zvotojnë as 200.000 vet. Dhe këto kanë ndërtu, duhet të them edhe diçka tjetër të fundit nëse kemi kohën. Po, jemi në limitet e. Jemi në limit, është shumë e rëndësishme kjo. Këto kanë ndërtu një mënyrë katastrofike. Këto kanë dy administrata. Nëse keni vure, kanë një administratë, vjen Partia Socialiste, shkakon gjithë demokratë, dhe demokratët hedhin gjyqë dhe fitojnë 24 rroga, 50 rroga, edhe i marrin lek për një herë. Këto vazhdojnë punojnë. Pra ne kemi dy administrata që 28 vite popullit shqiptar në kurriz të tyre, në taksat e tyre paguhen dy administratat dhe këto janë militantë të rëndom që dalin gjithmonë aty të protesta PSS, tek protesta PDS, te mitingu PSS, te mitingu, ndrojnë vetëm tabela, siç e ka përdorur edhe një emision. Zonjë Ndoca, unë të falenderoj për prezencën dhe për diskursin që ndatë me shikuesi. Dhe njërë falenderoj. Zonjë dhe zotrin, përfundon këtu Politika Online, Balkan Web dhe Gazeta Shqiptare. Ndajemi, bashkë miru pafshëm.